Izraeli gjeti trupat e 6 personave të marrë peng gjatë sulmit të Hamasit më 7 tetor 2023. Trupat e pajetu zbuluan një tunel në Rafah në Gazën Jugore, rreth 1 km larg nga vendi ku javën e kaluar u shpëtua i gjallë një tjetër peng. Zëdhënësi ushtrisë izraelite kundradmirali Daniel Hagari tha se ato dyshohet se janë vrarë brutalisht pak para se ushtarët izraelit të mbërrinin në vendin ku u gjetën. Mes viktimave është edhe një i ri izraelito-amerikan i cili u mor peng gjatë festivalit të muzikës në jug të Izraelit. Gjithashtu ushtria izraelite bëri të ditur se trupat e pajet të 6 pengjeve ishin kthyer në Izrael. Një zyrtar i lartë i Hamasit tha se Izraeli, me refuzimin e tij për të nënshkruar një marrëveshje armë pushimi, ishte përgjegjës për vdekjet. Lidhur me vdekjen e 6 pengjeve reagoi edhe presidenti amerikan Joe Biden, i cili përmes një deklarate të lëshuar nga shtëpia e bardhë tha se ndihej i shkatëruar dhe i ndinjuar. Hamasi sulmoi Izraelin më 7 tetor duke vrarë rreth 1200 persona dhe duke marrë pengje rreth 250 të tjerë. Kjo shënoi nisjen e luftës mes Izraelit dhe grupit militant, gjatë së cilës në Gaza janë vrarë rreth 41.000 palestinezë dhe janë plagosur rreth 94.000 të tjerë.